Do të pyesja fillimisht për variantet e reja, çfarë është bërë me përgjigjet e tyre dhe pse po vonojnë që të mrinë në vendin tonë? Dhe tjetra, a do të ketë komunikim me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për menaxhimin e votimit për persona të cilët do të jenë apo pritet të jenë të infektuar gjatë periudhës që do të mbahen zgjedhjet? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Në lidhje me problemin e përgjigjeve që marrin për mosat e reja, është një vëmendje shumë e madhe jona, sepse është një nga tregusit e punës tonë të përditshme. Po i ndjekim dhe kemi komunikime të vazhdueshme, Instituti i Shëndetit Publik ka komunikime të vazhdueshme me laboratorin në Londër, të përditshme, disa herë në ditë do thoja, por fatkeqësisht akoma nuk na kanë sjell një përgjigje për të cilët jemi të gjithë teje të interesuar, sepse do ta kemi më të qartë edhe situatën epidemiologjike, do të kemi më të qartë ndoshta edhe masat edhe mënyrën e përballimit. Nuk është një gjë që varet nga ne. Patjetër. Ndërsa për sa i përket pasaj pyetjes së dytë, natyrisht do të thonë që është një gjë që ne e kemi në vëmendje, të problemin në lidhje me organizimin e votimeve për persona të cilët do të jenë infektuar në kohën e votimeve dhe së shpejti do të kemi një vendim. Atëherë, pa diskutim që ne e ndjekim nga afër këtë lloj procesi, ky nuk është një proces siç është PCR-ja që mund të marrë nga 0, le të them, nga një ditë deri në 72 orë. Është një proces që kur futet mostra për të sekuencuar, merr ka një kozgjatje të caktuar. Plus, algoritmi i leximit të saj është tejet profesional. Ne e kemi thënë që mostrat tona janë çuar në, le të themi, laboratorin numër 1 në botë, dhe kontaktojmë me ta realisht, sepse në këtë proces ti nuk është se vetëm dërgon mostrat, por edhe ata kanë pyetjet e tyre për të marrë informacionet të caktuar, kështu që informacioni dhe komunikimi është i përditshëm. Ajo gjë të cilën askush nuk mund të ndryshojë është fakti që prioritizimi, nuk ka prioritizim, aty ka rradhë. Ti ke dërguar dhe do të presësh, por ajo për cilën unë me mirësia kërkova fjallën doktor Eshmirës është që duhet të kuptojmë, dhe kam thënë disa herë, me mutacion, pa mutacion. Ne kemi shifra, ku kemi një dyshim të arsyshëm, dhe nga ana tjetër duhet të kuptojmë që ky dyshim i arsyshëm që na vjen nga laboratori me atë që ne i themi mostra të cilat kanë pësuar dhe e zdrop. Fakti që kemi një dinamik moshore të ndryshuar, fakti që u përballëm me një rritje të pozitivitetit më njëherë, janë të gjithë elementë të cilët, thash me firmën anglisë ose pa firmën anglisë, ne kemi një dyshim të arsyeshëm. Erëndës kjo ka vlerë shkencore, po ajo që ka vlerë për të përballuar këtë situatë është të marrim të mirëqen faktin, virusi është këtu, ka një trend i cili ka treguar disa veçori, e rëndësishme në fund të ditës është për kujdesja autoriteteve shëndetësore, mjekëve, infermierëve e kumëtomerat. Autoritetet monitoruse cilat, si të thua, është vënë në kontrol zbatimin e masave dhe së fundmi biznese, tregtar dhe qytetar. Duhet ta kuptojmë, jemi në një moment ku akoma kemi mundësira reale për të kthyer këtë faqe të historisë aty ku duhet. Dhe për mua është shumë herë më rëndësishme. Më besoni, ashtu si keni ju kuriozitet, edhe ne presim që të shikojmë se cilat janë variante. Faleminderit.